Arritëm deri në sfidën e fundit. Loja e fundit është vozitja apo ngasja e motorit. Loja po fillon për 5, 4, 3, 3, 2, 1, nisu burri! Loja starton. Shohim se çfarë shpejtësie do ta kaloj Fatmiri këtë shteg që e kemi bërë këtu. Ku tash merr harkën? Po. Afrohet te kthesa e parë e vështirë Bufi. Bravo Bufi! Arrin ta kaloj kthesën e parë 23 sekonda deri tani. Shumë probleme për Bufin pasi që Ylberi po i shton peshë prapa. Forcohet një goma. 35 sekonda Buf. Bufi, Bufi. Tash të. 42 sekonda për Fatmirin. Arrin te kthesa e fundit. Edhe e kalon shtegun e parë. Shohim 52 sekonda. Shkojmë me rrethin e dytë. Ka dalë Buf. Ta shohim a do t'jetë më i shpejt Fatmiri në këtë rreth të dytë. Mjaft problem po e ka te kthesat. Megjithatë, kalon këtë kthesë pa problem. 1 minutë e 8 sekonda deri tani. Këtu më duket, edhe këtu kalon pa problem Fatmiri, shohim kthesa e fundit. 1 minutë e 15 sekonda Bufi. Arrin në fund. 1 minutë e 21 sekonda. 1 minutë e 21 sekonda për Bufin dhe ekipin e aktorëve. Ka shumë. 35 e ka bo dikush dy ana? 35, dy xhiro është rekordi. Tani Leonora e ka radhën.